Vendimi I Këshillit Kombëtar të Territorit për ndalimin e ndërtimeve në zonat muze është kundërshtuar nga Bashkia e Tiranës dhe disa njësi të tjera vendore në gjykatën kushtetuese. Seanca e parë e zhvilluar sot përkoi me shqyrtimin e dokumentacionit të palëve, ndërsa jashtë kësaj seance mbetën banorët e njësisë bashkiake numër 8 në Tiranë që preken nga ky vendim. Me pankarta në duar ata zhvendosën protestën e tyre nga zona ku jetonin përpara gjykatës kushtetuese. Deklarojnë se shtëpitë e tyre porrëzohen dhe nuk kanë mundësi të gëzojnë dhe zhvillojnë pronën. Ata kanë besim se gjykata kushtetuese do të rrëzojë këtë vendim të padrejtë dhe do të lejojë zhvillimin e pronës së tyre. Të tjerë shkojnë atje. Dëmi gjithë është tek ne. Na është mohue drejta e pronës. Na është mohue drejta e shfrytëzimit dhe zhvillimit të pronës tonë. Ky vendim është nga vendimet më absurde që mund të quhen apo mund të kenë dalë njëherë në vendin tonë. Në këtë zonë preken rreth 40.000 banorë. Nga kjo zonë që është aktu zonë historike, pa qenë zonë historike. Thjesht sepse ka qenë dikur shpia e partisë aty. Dhe shpia e partisë vetë është shëmbur. Është bërë diçka tjetër me lejen të Edi Ramës është bërë. Tre kaqe. Ndërsa neve në le të mos e shfrytëzojmë pronën tonë. Shumica e banesave të shpallura muze janë të amortizuara dhe shumë familje jetojnë me qira, pasi brenda këtyre ndërtimeve të vjetra rrezikojnë edhe jetën. Bashkia e Tiranës në planin e miratuar urbanistik parashikon që kjo zonë të zhvillohet dhe këta banor të gëzojnë pronën e ndërtuar vite më parë. Kemi vendosur tani në këtë mënyrë me këtë insert përgatitur nga kolegu im Mariglen Mërtiri për të kuptuar të gjithë ju se për çfarë do të diskutojmë sot. Do të flasim sot për zhvillimin dhe historinë e Tiranës, por jo vetëm, duket se këto dy terma kohët e fundit janë ngërshëtuar me njëra tjetrën dhe po prodhojnë një debat që po shkon në rritje gjithnjë më shumë. Kemi vendosur që një pjesë të këtij debati ne ta zhvendosim edhe në këtë studio. Unë kam kënaqësinë të kem me mua në këtë panel zotin Zef Çuni, i cili është zëvendës ministri i kulturës. Mirëseerdhë zoti Zef. Faleminderit që jeni në Njerëz në Fokus. Në përballë jush është zoti Arben Tafaj, i cili është kryetar i njësisë bashkiake numër 8 në Tiranë. Faleminderit që jeni në Njerëz në Fokus, zoti Tafaj. Njoftoj shikuesit se jemi në pritje të mbërritjes edhe të dy të ftuarve të tjerë, është zoti Artan Shkreli, i njohur për gjithë opinionin publik shqiptar, arkitekt, po ashtu edhe zoti Auron Tare, i cili në momentet që flasim, besoj unë duhet këtë përfunduar mbledhjen në ministri, ju e dini që ai është kryetar i agjencisë kombëtare të Bregdetit dhe ka patur një mbledhje të beft, kështu që i duhet ishte pjesë e saj. Urojmë që ta kemi panel për ta zgjeruar më shumë diskutimin patjetër. Ndërkohë që zëri i banorve, të cilët kanë protestuar dhe ju e ndoqët edhe përmes insertit, do të jetë fokusi ynë kryesor. Me ta ne jemi lidhur live, siç edhe e shikoni. Faleminderit të nderuar banor që jeni pjesë e emisionit Njerëz në Fokus. Do doja ta nisja emisionin pikërisht me juve. Do doja që edhe një herë të dëgjonim të gjithë së bashku edhe ne këtu në panel, por edhe ata që na ndjekin, se pse ju e kundërshtoni shpalljen muze të kësaj zone. Po ju siç e dhatë edhe në insertin tuaj, ne kemi bërë disa kundërshtime të këtij vendimit numër 5 të KRTSH-së Republikës, e cila na ka rifutur përsëri në një zonë të mbrojtur, në një zonë historike. Në një kohë, kur kjo zonë e mbrojtur ka qenë edhe më parë, është hequr me vendim qeverie dhe futet me vendim qeverie. Me një fjalë, jemi në demokraci dhe nuk pranojmë rotacionin. Vjen një qeveri hedh poshtë vendimet e qeverisë tjetër. Presim të vi qeveri tjetër që të hudhi poshtë vendimet e kësaj qeverie. Nuk e kuptojmë, luajnë me ne banorët, bën loj me ne. Neve na kanë hequr të drejtën tonë më themelore që të shfrytëzojmë pronën tonë. Dhe këto nuk na lejojnë të ndërtojmë. Nuk na lejojnë që ne të gëzojmë pronën njësoj si gjithë pjesa tjetër e Tiranës. A e keni gëzuar ju këtë pronë më përpara? E keni gëzuar këtë pronë më përpara? Nuk ju kuptova. A e keni gëzuar ju këtë pronë? E keni gëzuar këtë pronë? Në kuptimin e kësaj fjale më përpara? Përpara këtij vendimi pra. Pa tjetër, para këti vendimi ne kemi gëzuar, pa edhe para këti vendimi, ka qenë një vendimi kohës qeverisë Çorçani, sepse ka qenë shpia e partisë të tek ne, dhe ajo na penalizonte dhe nuk në lejonte me ndërtu. Bëm disa protesta, kena bërë disa peticione, edhe vetë zotit Rama, kur ishte kryetar bashkije, ka marrë një dy peticione nga ne, kena bërë edhe protest para zyrave ti,
dhe arriti u hoq. Nuk ishte më zonë mbrojtur. Hiku nga inventari I muzeumeve. Dhe tani, këto e rifuzin prap në këte inventar. Ne a e kemi gzuar, thët ju. Ne këte prone kemi gzu vetëm në për letra. Se faktikisht nuk kemi gzu asgjë. Nuk kemi ngjëndje, ta shfrytëzojmë. Nuk kemi ngjëndje të ndërtojmë, të lidhim një kontratë zhvillimi. Sepse nuk në lejon, askush. Po, po, në qovë se tashmë kjo zonë do tjetë të të shpalet muze, mund t'ju ndihmoj, apo jo që të zhvillohet si zonë, të restaurojnë banesat, nuk e di nëse jam e sakt, po pse jo ndoshta dhe të ndërtohet në to, do t'a diskutojmë në panel. Jam dakord me këtë që thoni ju, po kjo nuk është shfrytëzim. Në qovë se këtu shpalet zonë muze, do të thotë që këtu të mos ndërtohet, jo të ndërtohet. E kuptoj. Dhe këto shpi, këto ngrehina që janë këtu, janë mbi 100 vjeçare, janë të tëra në rrezik shëmbje, dhe jo vetëm kaq, po rrezikojnë të zejnë njerëzit natën, kanë frikë me fjetë gjumë, se po shumë natën rrezik do të ketë edhe aksidente, do të ketë viktima, po inshallah thuj shemë ditën kur s'ka njerëz. Këto janë të gjitha me qerpiç, do të thotë baltë, shkrihet nga koha, nga shirat. Këto janë me themele me gurlumi, gurlumi të njitme me baltë, që smajnë absolutisht asgjë. Prandaj u thash që ndoshta kjo ndihmon në restaurimin e këtyre banesave. Restaurimin e këtyre banesave nuk ka se kush e bën. Sepse nëse do ta bëjun tek shtëpia ime, janë 30 trashëgimtar, kush do ta gëzoj? Shteti do ta bëj pastaj besoj, nëse shpallet zonë muze, bë shteti automatikisht. Shteti akoma s'na ka dhënë lekët apo kompensimin e pronave që na ka marrë. Akoma shteti s'ka likuidu të përndjekurit. Akoma shteti s'ka likuidu borxhet tjera që ka në këtë popull. Jo të na japin ne. Ju s'keni besim atëherë. Në qoftë se ato e kanë nxjerr këtë, të shohim edhe faturën financiare, se sa është kjo faturë. Ju nuk e keni, nuk jeni njohur. Nuk jeni njohur me faturën financiare. Absolutisht jo. Jo vetëm që nuk jeni njohur, po ka edhe diçka tjetër. Merret një vendim kaq I rëndësishëm për jetën tonë dhe ne nuk pyetemi. Në mënyrë absolute, asfare, po ngrihemi vetë dhe dalim në protest. Nuk nga pyt njëri se qëfar, ato bënë qëfar duan, ato nga konsiderojnë vemjene, dhe qëfar të kënë tjef, ato në gjerin vendime, dhe thonë, ndërto, mos ndërto, bëj kështu, bëj ashtu. Ku jeni, me këpo talen? Pse talen me ne? Sa familje jeni ju në këtë zonë, zotre? Urdhëro. Sa familje jeni në këtë zonë? Si familje nuk di se qëfar mund të them, po si zonë, është rrëthi 100.000 metra katërore dhe janë mbi 20.000 banorë kjo preken. 20.000 banorë? Po, dhe këtu jene një pjesë e vogël, e? E kuptoj, po, pa tjetër. A mund t'ja kaloni mikrofonin dikuj tjetër që dëshëron të flasë? Pa tjetër, kush dëshëron të flasë tjetër? Urdhëro. Mirë mbroma. Mirë mbroma. Përshëndes panelin në veçanti kryetarin e njësisë tonë, dhe përfitoj nga rasti ta falenderoj për kontributin që ka bërë për të mbrojtur të drejtat tona. Problemi jonë është shumë I thjeshtë. Ky problem ka filluar që në kohën e diktaturës. Ne jemi shpallur zonë muze në kohën e diktaturës sepse këtu u formu Partia Komuniste Shqiptare, që ishte turpi I këtij kombi, dhe ne jemi të vetmit njerëz që po paguajmë turpin e këtij kombi. Ne na kanë vuar këtë dëmk, na thonë që jeni komunista, jeni nuk e di se qa na quaj neve, një kohë kur Enver Hoxha ka thënë që partia komunista është formuar në hunën e armikut, edhe ne kemi qenë hunën e armikut për sistemin që ishte. Jemi njerëzit më të persekutuar gjatë gjithë komunizmit në Shqipëri. Dhe ne jemi të vetmit, komuniteti jonë, që votuam kundër Ramiz Alis atere, kur ishe shumë I fuqishëm, kur ato që dalin në për tribuna këshin frikë të fliqin e I fjalë, ne dolem edhe votuam kundra, sepse menduam që po vjen një sistem tjetër, që do na njohë pronën tonë, edhe do na heqi këtë damk që na është vendosur nga sistemi I kaluar, që na than jeni vënd I historisë. Ne nuk I përkasim fare vëndit muze, ne s'jemi muze, ne kemi ca shpia qërpici, ca shpia të rënuara, Mbi 50% të banorve kanë braktisur shpia se nuk banohet më, dhe tani që patëm shumë shpres, mas ka vitesh, edhe ne të fitojmë të drejtën të gëzojmë pronën ta. Por nuk përndodha shumë.
Ne tani në kanë bërë një dam në thonë që jeni trashëgimnia kulturore dhe nuk është asgjë tjetër se sa ne duat në ruajnë si kavje të historisë të komunizmit në Shqipëri. Po pse nuk e konsideroni këtë ju si... Që duan të shikojnë komunizmin si ka qenë, le të vinë shikojnë familje tona, shpia tona. Pse nuk, zotrimo, dëgjoni, pse nuk e konsideroni këtë si zhvillim të asaj zone? Shteti, në momentin që shpallë një zonë muze, ndërën të ka jo zonë, apo jo? O zonë, tishte zhvillim, ato doksionarët do në këshin pytur edhe do ulleshin me ne edhe do flisnin. Ne kemi 10 vjetë që duham të flasim e dikë edhe nuk flasim do, sepse asë njëri nuk vjeme na pyt ne, por çdo qeveri bën si të doj vetë, qartë të doj vetë, edhe ne mund të japim që nga viti 2005 një korespondencë shumë zjeruar me të gjitha institucionet. Me të gjitha institucionet, por asë njëri nuk i ka marrë në konsiderat ankesat tona. Ato kanë, nuk e di, ndoshta mund tjetë në nostalgjie komunizmit të atyre që kanë mundësi ta binat e komunizm prapë, edhe ta lenë zonën tonë që të vine i ditë të vizitojnë edhe të shohin si ka qenë komunizmi në Shqipëri, sepse ne jemi thjesht e kaluara e komunizmit shqiptar. Prandaj, bëj thirrje ju edhe gjithë opinionit që këtë komunitet autokton Tiranës, që ka qenë i pushtuar për 50 vjet nga komunizmi, edhe po pushtohet akoma nga të ardhur nga gjithë Shqipëria, edhe po pushtohet, në baqet tona janë bërë pallate me punë vullnetare, edhe s'ta ka dhënë asnjëri asgjë, dhe tani, që kemi një shpresë të bëjmë diçka, na thonë, tallen, jeni zonë e trashëgimnisë kulturale, me shtëpia qirpiqi, me banjo jashtë, më falni, familje që dalin në dimër edhe përdorin banjën jashtë, ato që janë Tiranë sa e kuptojnë, dhe ju lutem, bëni diçka që ky problem të zgjidhet për komunitetin tonë. Ju lutem, unë dua të kuptoj diçka. Kur kjo zonë nuk ishte shpallur si zonë muze, ju pse nuk kishit ndërhyrë në banesat tuaja për t'i restauruar ato, për të ndërtuar, pse jo si shta një tjetër banor? Pse ju nuk e kishit bërë këtë gjë? E para dhe dyta, më falni, çfarë shërbimesh keni marrë juve më përpara nga njësia bashkjake, po themi për shembull? Okay. Më falni vetëm një moment, apo mbriti edhe zoti Shkreli, mund të hyni në panel më njëherë. Po, faleminderit. Po, mund të më përgjigjeni. Zotri, më dëgjoni po. E para është një herë pjesa e pyetje e parë që ju më thatë në lidhje me si ishte? Pse nuk keni restauruar banesat? Ju do ta kuptoni situatën tonë si është, që ta kuptoni që nuk ndryhet dot. Po. Këtu janë shtëpia tiranëse karakteristike ku ka banuar një familje që nga viti 82, 83 ka banuar një familje dhe tashti ndodhemi në momentin që po e njëta shtëpi e trashëgojnë 7 familje, 7 pjestar të cilët kanë ikur me qera, kanë ikur nga për shtëpia të tjera, sepse këtu nuk është zhvilluar zona. Pra, nëse kjo shtëpi që ju shikoni në sfond... Atër, to janë probleme mes pronarve. Kjo ju ka penguar juve në të kaluarën të ndërtoni dhe të restauroni banesat tuaja. Jo fakti se zona ishte apo jo muze. Ekonomia shumë e dobët dhe e dyta këto janë shtëpia që nuk restaurohen dot, janë të amortizuara, janë shtëpia që kanë mbaruar funksionin e tyre, janë shtëpia qirpiqi dhe kanë mbi 100 vjet, janë të shkatarruara. Nuk ka asnjëri mundësi financiare ti riparosh shtëpinë. Okej, pyetja e dytë ndërkohë, çfarë shërbime keni marrë ju ndër vite nga njësia bashkiake në vërtet? Okej, unë po ju them juve me garanci të plot, ju këtë mund ta verifikoni, që në zonën tonë nuk është hedhur asnjë lloj vlere materiale, nuk është bërë asgjë. E vetmja gjë që është bërë këtu gjatë viteve të komunizmit, rrugica jonë është shtruar me gur dhe janë vendosur disa dyer druri. Dhe vetëm kaq. Vetëm këtë mbajmë mend neve nga fjala qeveri. Dhe prandaj neve jemi një komunitet shumë i lidhur me njëri tjetrin, por duhet kuptoni që kushtet financiare kanë qenë shumë të ulta. Është komuniteti më i varfër i Tiranës. Ai çfarë? Me një papunësi shumë të madhe.
Ju kuptova. Faleminderit për momentin, besoj do të rikthehemi sërish së bashku në bisedë. Dua t'i jap pak fjalën edhe të ftuarve, siç edhe përmenda na u bashkua edhe zoti Shkreli. Faleminderit, edhe përfitojmë nga rasti me përshëndet zotin Shkreli dhe e kemi ndjekur që ka qenë shumë i ndjeshëm me studimet e fundit për ruajtjen e trashëgimisë kulturore dhe shpresojmë që zoti Shkreli të gjejë një kohë të vi të kontaktoj komunitetin ton edhe të shikoj kushtet reale dhe të bisedojmë së bashku se edhe të na bindi që kjo ka një vlerë muzeale për të ruajtur. Keni një koment për të bërë pas kësaj? Fjalët që tha zotria janë shumë të vërteta. Juve i bëtë një pyetje pse nuk i keni restauruar shtëpitë juaja ndërkohë? Ata nuk kanë pas mundësinë asnjëherë të ndërhyjnë. Restaurimet vogla ata natyrisht kanë bërë, se shtëpitë do kishin rënë, po kanë qenë ai sa kanë pas mundësi familjet. Po për të bërë ndërhyrje komplekse, që do të thotë riazhurnimi i shtëpive sipas kusheve të reja dhe moderne të jetës, ose shëmbja e shtëpive për ndërtimin e objekteve trekaçe apo katërkaçe ose shumë kaçe ka qenë e pamundur, sepse zona ka qenë dhe mbetet gjithmonë një zonë e mbrojtur në pikpamje të trashëgimisë kulturore. Ka qenë gjithmonë. Pse u zgjodh ajo zonë? Ajo, besoj unë, nuk u zgjodhë aq për vlerat shumë të veçanta që kishe në të kaluarën, se sa për motive politike, aty ka qenë shtëpia e themelimit partisë komuniste shqiptare, dhe shtëpi e cila u themelua në një lagje tiranse, për hirë të vërtetës, tiranse, tibranësh, domthonë si thosht të kryeqytetit asaj kohe, dhe në një farë mënyre ngurtësimi i asaj lagje gjatë viteve të socializmit bëri që për një motiv ose një tjetër struktura urbane asaj aty kuartieri të vogël të vi pothuajse e paprekur deri në ditët tona. Ndërsa shtëpitë në vetvete kanë një amortizim të skajshëm dhe kushte higjieniko-sanitare shumë të tualetet ende përjashta. Po edhe përjashta ca i kanë shumë isa kanë brenda, po nuk është problemi ku është tualeti, ku është higjieniko-sanitar, quhet edhe nëse ti nuk ke gjendje as ta dezinfektosh dot shtëpinë. Sepse amortizimi i strukturave për druri apo vetë muret e qerpiçit të patrajtuara siç duhet edhe pamundësia edhe financiare e njerëzve të se mendoni të harxosh miliona për të mbajtur po atë shtëpi qerpiçi, domethënë është diçka që të paktën në kushtet kur lagjet e tjera janë zhvilluar, nuk janë zhvilluar siç duket në ana urbane, por të paktën në ana kusheve higjieno-sanitare janë shumë më të mira, ka qenë pamundur për banorët e zonës që ta bënin gjë të tillë. Zoti zëvendës ministër, ju i dëgjuat banorët, ata thonë se për një periudhë caktuar kohore ndoshta ata as vetë nuk e dinë periudhën e saktë, kjo zonë nuk ka qenë zonë e mbrojtur me ligj flasim, me letra. Dhe tani u vendos që kjo të jetë. Pse së pari nuk u konsultuan banorët? Se kjo është ankesa kryesore që ata kanë. Kjo zonë është shpallë aty nga viti 1980 me një vendim qilit ministrave, kur janë shpallë mjaftë qanra qytetesh dhe zona muzale, si që është kjo në Tiranë, në Shkodër, në Gjirokastër, në Korçë, në berat e tjerë. Ma vonë, gjatë këtyre viteve të funit, ka pas një vendim të këshillit kombëtar të restaurimit që e heq nga mbrojtja, faktikisht, por nuk ka pas një vendim të ministrit përkatës të asaj kohët që e heq nga mbrojtja, sepse ligji thotë hiqet me vendim të ministrit. Pra jo ka qenë gjithmonë në mbrojtje atë? Po, dhe ka metur në mbrojtje dhe nuk ja dha një zgjidhje. Faktikisht, unë kam rreth 9 muaj në detyrë dhe nuk kam pas një kontakt, faktikisht as kërkush nuk ka pas një ankesë për këtë punë. Megjithatë, ne po bëjmë detyrën tonë, ne po përditësojmë gjithë listën e monumenteve në gjithë vendin, sepse ka pas veprime tilla, monumente që shpallen, monumente që hiqen dhe ka një kaos në listën e monumenteve të kulturës. Ne po bëjmë një rivlerësim të gjithë situatës në të gjithë vendin, bile kemi patur edhe në programin e 300 ditësh të qeverisë këtë, dhe besoj se paka shumë e realizojmë këtë ku në këtë listë, në këtë përditësim listët, do të përfshihen edhe kjo zonë ku flasim ne, do të ketë një studim më thelluar për këtë punë dhe njëjtën kohë, ne pastaj do të marrim vendimet përkatëse, cilat do të jenë në mbrojtje dhe cilat do të ishin nga mbrojtja, sepse nuk kanë vlera. Unë e kuptoj shqetësimin e zonë, për gjitha. Kjo zonë do mbetet apo do hiqet? Thashë e kemi në studim e sipër, edhe këtë zonë si gjithë zonat e tjera, sepse ka akoma në listën e monumenteve, monumente që janë zhduk nga faqja dheut edhe ekzistojnë në listë. Dhe them që
banorët, unë e kuptoj shqetësimin e tyre që kanë, kanë drejtën e tyre për ta zhvilluar punën e tyre, por nuk është mirë ta politizojnë sepse kjo ka kaluar 23 vjet dhe asnjë qeveri nuk i ka dhënë zgjidhje. Faktikisht ne do ta bëjmë këtë punë për hartimin e një liste reale të monumenteve të kulturës, duke hec ata që nuk kanë më vlera, që janë të dëmtuara dhe duke vendosur edhe monumente të tjera që për, edhe për arsye politike kanë mbetë në kaluarën pa u shpallur. E kuptoj, po këto banor kanë protestuar, ata kërkojnë që të dëgjohen. Pse askush nuk i dëgjon? Pse nuk i pret dikush në një takim? Ti dëgjoj pretendimet. Do t'i pres, të vinë që nesër, i pres dhe i dëgjoj, po megjithëse ka edhe një institut të monumenteve të kulturës që përgjigjet për këtë punë. Unë nuk e di se si ka vazhduar ndër vite kjo histori, por besoj se nuk, askush nuk i ndalon që vinë edhe të bisedojnë për këtë punë. Po. Do të thënë, sepse këtu gjithë debati, me sa kam kuptuar unë, është një vendim i Këshillit Kombëtar të territorit, i cili vendim mbante gjendjen e monumenteve të kulturës në Tiranë të ngrirë deri në një studim që Ministria e Kulturës do të bëjë bashkëpunim me struktura tjera të planifikimit hapësinor në rang Shqipërie, kjo punë, nuk flitet vetëm për lagjën 8. Duhet të sqaroj banorët për një gjë, se është krijuar një lapsus. Ekziston një vendim i KKR-s, që quhet Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit, ku është vendosur në këtë Këshill Kombëtar që të hiqet nga lista e mbrojtjes jo vetëm shtëpia muzeu ku patë themeluar Partia Komuniste, e cila që shëmbur me pronarët që e patën vlerë, por edhe e gjithë zona përreth shtëpisë partisë. Që është rruga Hafiz Ibrahim. Fik zona që është bllokuar. Po, kjo zonë e bllokuar. Ky vendim natkoh u mor nga Instituti i Monumenteve të Kulturës dhe u miratua në mbledhjen e KKR-s, Këshilli Kombëtar të Tesorimit. Po më pas bëj firma ministrit. Por dhe u firmos si nga ministri, kjo është firma e zotit Bujar Leskaj, i cili ka firmosur vendimin e KKR-s, por mbas këtij vendimi, i cili është thjesht vendimi që mbledhja ka vendosur të gjë, nuk ka dalë asnjë urdhër ministri, i cili zbardh këtë vendim, sepse vendimet zbardhen. Në shmësoj se thua gjykata vendosi dhe thua për 2 javë do zbardhet vendimi. Kështu që ka munguar zbardhja e vendimit nga 2006 deri në janë 8 vjet, deri në 2014. Ktu nuk hyn fare as Edi Rama, as Basha, as Berisha, as njëri tjetër. Domethënë është një vendim gjysmak. Është vendosur në mbledhje dhe nuk është zbardhur. Është njësoj si t'japi, është njësoj për të bërë një krahasim, si t'japi Këshilli Rregullimit të Territorit lejen e ndërtimit dhe kryetari i bashkisë mos e zbardhi leje kur. Po si mund ndodhi kjo? Është pak absurd. Kjo duhet pyet zotëria ministër dhe duhet pyet dhe ish drejtori i Institutit të Monumenteve, pse nuk është zbardhur një vendim i Këshillit Rregullimit të Territorit. Nuk e di nëse e kanë banorët të informacion, do t'i pyes pas pak. Po zotit afër. Kjo është që ka shkaktuar, sepse doja ta sqaroja këtë element, pse është shkaktuar kjo histori. Tashin në fakt pse politizohet problemi? Fakti është se ky vendim politizohet për një arsye që është shumë e thjeshtë. Ky vendim, po themi, i pasbardhur, le të bim dakord që juridikisht ky quhet i pasbardhur dhe i pamarr, është gjithsesi një vendim që në themel të vet ka një vullnet të pikërisht aty në burrave të mençëm apo grave të mençme që janë të sërës së këtij paneli, le të themi, që thonë që ajo zonë aty bashkë me disa zona të tjera, se këto është lista e plotë, nuk meritojnë të jenë zona të konservuara. Deri këtu jemi dakord. Ç'bëhet tash? Para një viti, u miratua plani rregullues i Tiranës. Dhe këta banorë u gëzuan se me një frymë të re, me një domethënë frymë të re politike, këta kanë mundësi ta zhvillojnë punën e tyre. Pra gjenden përpara një ligji, sepse ai plan rregullues quhet ligj tashmë, që punën e tyre mund ta zhvillojnë. Tashti, në 2013, në tetor të 2013, del një vendim numër 5, që thot, pa mbaru planin rregullues kombëtar, nuk do të bëhet asnjë, pra i mbi vendoset ati, pra, po të njëtët njërës, kur janë në pozicion të opozitës, bëjnë këtë veprim, kur janë në pozicion, pra, vetë, këta banorë duhet i binden tekave të politikës. Në fakt, kjo problem nuk ka fare politikë brënda, dhe më pëmpëlqen fryma e zëvëndës ministrit, se me tani ne kemi lobu dhe herë të tjera, i cili thotë unë jam i gatshëm, jo unë, po ne jemi të gatshëm, ta rishikojmë dhe të heqim. Dhe normalisht nëse heqim... Po bëjt një studim, po bëjt një studim. Po sigurisht, e kupta. Por, sa herë që nërëshon, do më thonë, fluksi politik, ne gjindemi për para një situatë. Nuk ka lidhe fare me nërëshimin e fluksit politik kjo.
pun. Po jo themon. Ne po përgatisim ligjin e ri për trashëgiminë kulturore. Po. Që të përshtatet kushteve të shoqme bashkohore, siç e trajtojnë gjithë bota trashëgimin kulturor, njëtë ngo po bëhet edhe plani kombëtar i territorit. Shumë bukur deri këtu. Dhe ligji për trashëgimin kulturor do të inkorporohet te plani kombëtar i territorit. Ky është një studim i madh, është hera parë që bëhet në vendin tonë. Edhe dën kohën e vet ne thashëm. Sa kohë do? Jo, unë ju thash për ditësimi i listë monumenteve të kulturës do të bëhet ndoshta mbrana 300 ditë Parë marrjes mandatit qeverisë, po. Dhe ose do shkojnë diçka më tepër sepse ka të bëjnë gjithmonë edhe me ligjin e ri që po e punojmë ne. Mm-hmm. Pra nuk ka lidhje me këtë bllokimi, nuk është bë vetëm për Tiranën, është bë për gjithë Republikën. Mm-hmm. Dhe gjithë vendet janë bllokuar në mënyrë të tillë zonat muzeale derisa studiohet dhe bëhet edhe ligji i planifikimit kombëtar territorit. Dhe në qofë se një vendim ka ndaj 8 vjetë pa zbardhë, besoj se qytetarët nuk duhet të shqetësohen për 3 muaj, për 6 muaj, deri sa të bëhet. Pa, e din banorët, a e dinit ju që ky vendim ishte në fakt i pa zbardhur? Një moment, ju lutem, ti pyesim pak banorët që të kuptoj. Një gjë e më e parënsishme kësaj pune. Jo, është rëndësishme kjo, se kur s'ke informacion, pastaj krijon një situatë. Po? Ne dim që dalja ati vendimi që edhe rezultati një presionit të madh nga banorët, duke kërku këtë drejton, dhe se që bën ana burokratike, e zbardh, nuk e zbardh, se që bëjnë ato me aftësitë e tyre, ato janë, ato i din. Ja, e kisha fjalën tu, ju ishit në djeni të këti realitetin, po, kërse nuk e kishit të informacion. Kjo është hejt një zonë mbrojtur. Ishim në djeni. Problemi është se këta njerëz, këta banorë, e kanë humbë besimin tek trajtimi politik që do t'i bëhet tyre. Dhe kur them trajtimi politik nuk kam parasysh as bashkin, as qeverin, sepse fundit për ata, si pushteti qendror, si pushteti vendor, si njësia bashkiake, si kurse e thatë ju që a ka investuar njësia bashkiake, për ata është njësh. Kur vinë ke dera ima, ata të thonë që kemi ardhë ke shteti. Pra shteti futet në një thes të madhë, ku të gjithë janë punonjës të shtetit. Që do thotë, Vika Adil Qaçani e shpal ka zonë mbrojtur për një arsye leta qynë politike, okej, ose spaku argumentimi është politik. Vika një këshil komtar i kultit të në restaurimit, e thoka që nuk është, edhe merë, 8 vjetë nuk zbardhet, qovë për gabim të ministrit, qovë për neglijensë ministrit, po qënë si ka. Vika një qeveri, Vika një bashki tjetër, se, shikoni, në fakt, plani zviceran këtë zonë edhe shkrelje dimirte, plani zviceran këtë zonë, pikërisht këtë zonë, pavarësisht se ky vendim ishte apo si ishte i pasbardhur, këtë zonë e klasifikojnë në ndërtime 2 dhe 3 kaçe për trujt memorien historike të qytetit. Dhe pavarësisht se ju thatë që nga 2006 deri në 2013 a u bën ndonjë ndërtim apo a kishin mundësi banorët ta zhvillonin, në fakt plani zviceran e quhet i prap zonë të konservume, pra për rrujtje memorisë historike të qytetit. Në 2013, pasi u zbardh plani rregullues i Tiranës, pra mori formën ligjore, pavarësisht se paska pas një vendim të marrë në, le themi, në këshill, po të pasbardhur nga ministri, këta njerëz u gëzuan dhe me drejt të kanë, do më thonë atë që shqyqyr që e arritëm i herë ditë në bardhë, mas lobimeve ndryshme, mas protestën ndryshme. Ta shi del që mërëna 300 vizë dhe kjo pikrish dhe kjo, pamërësisht pa dash me hudhë hije dyshimi ke vendimarje ministri soqme, por mërëna 300 vizëve do të bohet, le themi, riklasifikimi, apo jo, i gjithë situatës. Ndërsa në fakt, ky vendim këtu, thotë, pa mbaruar, plani i përgjithshëm kombëtar, nuk ka të drejtë njëri të ngulë një gosht, që plani i përgjithshëm kombëtar, si mas, se unë e kam lexuar dhe di afat e kohën, minimumit do 2 vjetë. Kush do t'i siguroj këto banorë, që mas 2 vjetësh, në nërshoj ka bashkia apo qeveria, dhe në delë prap një zëvëns ministra, apo një kretar njësie bashkijake, apo një tanë shkreli burë më njërë se sa mu, edhe thotë, një gjoni këto se keni zhjith gabim ju të parët, se ka 7 vendime që nëmores që në majtë asë njoni. Pra, ose duhet ishte të thonë, po zotni, mërëna 300 ditëve të para, dhe 300 ditë të para nuk e di kur marrën, pa i hynë hakas kujtë, ne do të bëjmë listën dhe jërë, dhe kjo, së paku, minimalisht, duhet ishte bëjt në mënyrë transparente, që ata banor të adini se që përbohet, jo, të adini se që përbohet, më falë, të marrë vëdëm të marrë sentencen, pak të në të ishte bëjt në mënyrë transparente, së dyti, nuk i kushton të një specialisti sa do,
le të themi periferik, të vijë tek ajo zona dhe nuk është nevojë të thrasi ky televizor i nderuar një kryetari njësisë bashkiake, po me telefon. A shkojmë çik ato banorët atje dhe mblidheshin ato banorët. Zotëri, po keni prit kaq vite, do pritni edhe fundit në 300 ditë të parë, se ne mëna 300 ditë dhe kemi marrë përsipër të bëj. Por 300 ditë që ka updetimi i asaj liste. 2 vjet është sa të mbaroi plani kombëtar i rregullimit të territorit, pastaj na dili vendim tjetër që priti jesë se do të shohim edhe punën tjetër. Këta njerëz e kanë humbë besimin ke drejtimi politik. Dhe këtu nuk du t'i ndaj fare, pra nuk pavarësisht se ne jemi përballë në këtë panel, por nuk i ndaj fare. Vjen një forcë, hiqen një forcë tëmbo, thjesht viktimë e tekave të politikës shqiptare. Këtë di më thonë. Do ju përgjigjeni pas publicitetit. Ju lutem se kam te kaluar minutazhin edhe po më kritikon regjia. Publicitet, rikthehemi.